i mëngjesheves jam. E për këtu pak i një. E, shumë jam falem në nërës këti popli që ka rezistu për këtë vend, për këtë për popullin shqiptar. Shumë jam krenar. Ha, krenar jena për stipër. Krenohem kërë shof këtë vend të shenjtë këtu. E kena obligim me pa ene me vizitu këtë vend të shenjtë. 6 km jam largë për këtu vëjtë. Po ndihem shumë mirë. Se ku më përjetu kë për ditës parë, të ditën e fundit, vetë si unë konë jashtë rrethit. Se kërë u rrethu e këtë vend këtu, nuk kemi qëllu kë shumica e njerëzve, shokve tine nuk jenë qëlluar në të moment. Ka me thonë, a i ka lanë shumë fjallu. Vetëm një që e di që ka thonë, nuk kam ku të shkojmë për të këtu kujtë. Kërë do, kur do, e dim që i kanë bëna ra, po nuk kemë ku të shkojmë për këtu kujtë, edhe këtu kemë e vdekë. Tu vi nga drënisë nga Plëzhina, shati Plëzhinë. Mi e ndihem këtu, jena krenare, vetë që më konë luftare, vetë këmë luftu, jam i plagosën, i velit i lutës. Për lupash me dhe jemi më konë ushtarë, Jugoslavis, i kam për shëk, i kam një këtu për afer, fartë mirë. Ishe ushtarë i Jugoslavis, ishme një park, dhe këshën qumë me bon ushtrime, në qumë të një lëmë i ujtë, dhe tonë nërën nëj, unë nuk rashmë nëj. Tha duhet me, ta një masanejë, tha duhet me ra, se këtë bon luft në Kosovë, thanda duhet ushtarët. Fjala tina, edhe pesë u bon ushtarit tina.